shëndetje. Fillimisht përshëndes drejtorin e drejtorisë komunale të arsimit, zotin Sadik Ahiraj, drejtorin e shkollës Gradice, zotin Ajet Leci, ish drejtorin e institucionit Armëria në Drenas, zotin Redini Biçi, dhe juve të nderuar prindër, mirë se keni ardhur në programin tonë festiv, në programin më të dashur për fëmijë, programin e vitit të ri. Jam e gëzuar njëherit krenore që u heqi një ndër institucionet më të mira, ku mbretëran gjithmonë gëzimi, busheshja e areja e më të mirëve fëmijeve tonë të cilët janë armëria e këti vendit. Punëtorët e institucionit parashkollor Armëria në Drenas i përgëzoj për punën më përkushtim dhe të palatshme në edukimin e fëmijeve të institucionit tonë. Institucionit parashkollor Armëria në Drenas dhe në emrin tim personal, të nderuar mysafir, ju falenderoj për pjesëmarrje, ju falenderoj që gjetët kohë të ishit këtu sot bashkë me ne të festojmë bashkë festën e vitit të ri. Ju njoftoj se dhurotat të cilat do t'i sjellë pavadimin në fund të programit i kemi siguruar me institucionin e bashkëpunim me Hajdini Komerc, për çka edhe falenderoj. I falenderoj tjetër kam për mësuesin e muzikës zotin Imri Ferizi, i cili bashkëpunon me edukatorët për përgatitjen e programeve. Njëherë falenderoj edhe kamermanin, prindin Jakub Bajrami, i cili gjithmonë është prezent në programet tona dhe në vizitat kudo që kemi. Në emër të institucionit dhe në emrin tim personal, ju uroj që viti që vije të jetë një vit i mbarë, të jetë një vit me gjitha të mira. Ju falenderit edhe njëherë, gëzuar viti i.
Haydi. Kadar paşalı. Bremen temporary tari eskolis me taşuri me şum lule me şum drita vidi vidi fotonika perje me nje bashkurua ka të shpime ti kalua ta shme i ku ka ime vidi vidi që murime prokuro të taşuri po të gëzuar ose. Jana Edim, Kriz, Kaçya Predim, Estoli, Jamel Yagali, Kartrior, Tör, Iyes, Tepkiler, Nadirmaya, Cira, Cira, Kogur, Cevastı, Kira, Rotu Predi, Cevim, Cidumaya, Kasvadı, Pırtayalı. Bravo. Dinle, dinle, dinle. Deborah, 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 Deborah
Stephen. Barceleta. Cam lindul meu mai ușor, regele apăr, cel mai bea, ca cea bună e mare. Bas pota cea mintită, tot este vis. Sfară scopă, mă rog în merge, ne împline cu ele lascare. Vista de scomere, îți permise în ciocolată. Nu zot Ciocolata, se asumă pe sin ciocolata tua, se ia toată lui foti tua. Visau mi ne-ar fi, visau la mama ea, că te zic pe mine pe și frumoasă. Moate moate bucuroșe, te jușe, pregăciușe, moate ime, orme, lora, mete și lume ora. Larisa Bucuri, Pina. Pina, përshëndetë. Zimi. Pina, më të qatë të përgatë, dhe kje sule në kokimur, si pipino për me përgjën, më të juritë të përgjën, e në të të përgjën, a fërë për të më pulimë. Bravo. E të gora, shta të të lopa, e të gora. E të gora, shta të të lopa. Thank you.
ci raccogli i fiori e i tuoi giustini nel nostro paese. E il codice si ricorda per la nostra alegria del nostro paese. Muove John Carretta, ti piace il tempo per me. E angusti, ne vuoi i treti, io perdo gli opretiti. Un abbraccio.
Hajdemo ovdje. Hajde, dobar. Baba, tu je čovjek. Dim, dim.
verdura. Ja, wir machen den Jungen hier in der Nacht.